Ndërhyrja estetike i mori jetën efektives në Republikën Dominikane, familja kërkon hetim. Një police e departamentit të policisë së New Yorkut në YPD ka ndruar jetë pas komplikimeve të shfaqura pas një operacioni estetik në Republikën Dominikane. Familjarët e saj kërkojnë që rasti tetohet për të përcaktuar nëse ka patur neglizhencë mjekësore. Rebeka de Paula, 31 vjeç, pjesë e forcave të policisë prej më shumë se 2 vitesh, ndroi jetë dielën në mëngjes. Ajo kishte kryer një ndërhyrje për heqjen e implanteve të gjirit në një klinik në Santo Domingo. Familja bëri të ditur se pas operacionit efektivja pësoi një infeksion bakterial i cili dyshohet se ndikoi në rëndimin e gjendjes së saj shëndetësore. Nëna e Rebekës udhëtoi drejt qendrës mjekësore pasi u informua se bia ndodhej në gjendje të rëndë. Megjithatë, kur arriti atje, mori vesh se 31 vjeçaria kishte ndruar jetë. De Paula ishte nderuar në mars me titullin oficeria e muajit në komisariatin 46 të Bronxit si vlerësim për punë e jashtëzakonshme policore dhe për kushtimin ndaj komunitetit. Përveç detyrës në polici, Rebeka ishte nënë e 3 fëmijëve dhe shërbente si pastore së bashku me bashkëshortin e saj. Patrick Henry, presidenti i shoqatës policëve të New Yorkut, shpreu dhimbjen e tij për humbjen e efektives. Zemrat tona janë të rënduara nga humbja e motrës son, oficeres Rebeka de Paula, e cila ndroi jetë jashtë shërbimit pas vetëm 18 muajsh në detyrë. I kërkojmë të gjithë newyorkezëve të mbajnë familjen, miqt dhe kolegët e saj në lutje gjatë kësaj kohe të vështirë, tha ai. Të afërmit e Rebeka de Paula kanë kërkuar autoriteteve lokale në Republikën Dominikane të verifikojnë rrethanat e ngjarjes dhe të shqyrtojnë nëse gjatë procedurës janë bërë gabime mjekësore apo ka patur neglizhencë. Ekspertët e kirurgjisë plastike theksojnë se hiqja e implanteve të gjirit mund të shkaktojë komplikacione të ndryshme, mes tyre infeksione, piksje gjaku, probleme me zemrën dhe mushkrit, grumbullim, lëngjesh ose hematoma. Sipas të dhënave të qendrës amerikane për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve CDC nga viti 2009 deri në 2022 janë shënuar 93 vdekje të lidhura me operacione estetike të shtetësve amerikan në Republikën Dominikane. Rasti de Paulas pason një tjetër ngjarje tragjike brenda policisë së New Yorkut në tetor 2025. Detektivja e NYPD-s Alicia Stone diq një javë pasi kreu një ndërhyrje estetike për ngritjen e vitheve dhe lipokusion në Kolumbi. Familja Rebeka de Paulas është në pritje të përfundimit të hetimit, i cili pritet të ndihmojë në përcaktimin e shkaqeve të plota të vdekjes së saj.